ngjashëm ka qenë të dhëtë edhe plët të tjirë. Të dhëtë edhe një ku edhe Oliver Ivanovic, edhe Rada Trajkovic, që të sëtë Albin Kurti e ka ofru nga të vetës, dhe ka qenë plët përfaqësues tjirë të sërve lokal, me cilët qeverit nuk kanë mri me vnu aso lidhje të forë që mi përfaqësu denjësisht interesat e sërve për shak dikimit ma të Beogradit. Tash, me zgjedh, ose me lartësu Oliver Ivanovicin, veç pëse ka dalë kundër listës sërbe, është në gjashëm sikur me dalë edhe me thonë që Shesheli është i mirë për shak se pe kundër Shtër Vuqicin në Sërbi. Do të dhe Shesheli një moment të caktun, do të ka kundërshtu Vuqicin, ve cilin, i cili ka qasje armiqësore ndaj Kosovës, për në gjashëm dhe Shesheli ka pos edhe ka qasje armiqësore ndaj Kosovës. Pra, Oliver Ivanovici nuk mundet të mu lartësu, nuk mundet të mu bo një përfaqësues politik i sërbe i mirë, deri sa është i dënuar për krime lufte ndaj shqiptarëve. Do nuk është i dënuar për krime lufte ndaj popullsisë së përgjithshme, por për krime lufte ndaj shqiptarëve në Kosovë. Nëse i zhdash me përkujtu edhe me shumë përkujtimin në vend, sot zoti Kurti, ose dje kur ka bo deklaratën, i zhdash me shkuat me dhe zani qirin njëtë, sikur këta sërb tjirë, që kanë shku të vendi i vrasis Oliver Ivanovicit, përshak se deklarata e ti është në gjashme me ato që kanë shku dhe kanë dezë qëri të vendi i vrasis Oliver Ivanovicit. Pra, ka që ka shku lartësimi i vejprës së ti? Pra, është heron përse cilën familje që ka hupë mandashnit e vetë, jo veç për familje që kanë qenë direkt të prej kuna prej krimeve të Oliver Ivanovicit, po edhe për familje tjera shqiptare në krejtë Kosovën, përshak se kur lartësot një kriminel, me dojë mësë dhe të prej këtë gjdo familje tjetër. Ne kujtojmë plët raste, dhe të mu bilim kujtojmë një rast që kemë raportu për ta, në pikrish në Mitrovic, kur një prind bab shqiptar është dashtë me zxedh mes dy djemve cilin mja ekzekutu e cilin mja lanë të lirë sërbë në kohën e luftës. Edhe ata kriminel sërbë të cilet e kanë detyru një prind shqiptar me zxedh cilin të djallë mja vra e cilin ju, halo janë të lirë, nuk kanë morë dënim. Pra, kriministri duhet me shku edhe me kërku drejtësi për këta viktima. Dhe të kriministri duhet me shku edhe me vizitu, që shë e tha, Zotisa Mustafa, familjet e këtune që kanë hubë ma dashnit e tyne, edhe realisht më ullë me ta dhe me sësharu që ka pasë për qëllim me deklaratën e vetë. Nuk i takon, edhe nuk është kryeministri, asë Armand Muja, asë një tjetër, dhe të medalë edhe me zgjidh cili lë i pluralizmit politikës e cëla parti politike është ma e mirë ose nuk është ma e mirë për sërbët lokal. Ju takon sërbët lokal mu përfasu për i përfasuzve të vetë. Qeveris, mas nej, ju takon me zgjidh me punu me ta ose ju. Qeveria e ka ndorë me zgjidh me punu me Ivanovicin, me Radojqicin, me Veselinovicin ose me atjetën ose me Asnjonin. Dhe thotë, nëse kryetari i shtërpësës tash, dhe një ku ka qenë kundështari ma i madhe i listës sërbe, tash është pjesë e listës sërbe. Dhe thotë, nëse në verit Kosovës kemë pas përfaqësues politik, që kanë qenë kundështarë të listës sërbe, tash janë të listë, janë bashkë me ta. Ivanovici, tash nuk është në mesin e gjallëve, po qka e garantën kriminizin ose atjetën që ajë nuk i shkon pjesë e listës sërbe si kur tish gjallë. Pra, na nuk jena profet të përcaktojmë të ardhme në Asnjonit, asë orientimin politik të Asnjonit. Po i vlerësojmë për ata që e kam bo. Oliver Ivanovicin, e vlerësojmë për krimet që i ka bo, për denimit që i ka morë për krimet që i ka bo. Jo për nëjfar vlerët modhe politike që i ka bo.